Çdo fëmijë rom në Kopësht. Kjo është nisma falës së cilës 409 fëmijë të komunitetit rom të ndodhur në qarkun e Durrësit tashmë janë të ulur në institucionet e arsimit parashkollor. Zbatimi i kësaj nisme të iniciuar nga UNICEF-i e i mbështetur nga qeveria shqiptare synon të arsimojë që në fazat e hershme të fëmijërisë fëmijët e komunitetit rom. Në një takim ku mori pjesë edhe zëvendësministri i arsimit dhe sportit Nora Malaj, nënvizoi se nisma çdo fëmijë rom në Kopësht krijon kushte për vazhdimsinë e mëtejshme të arsimit nga këta fëmijë. Sipas saj, braktisja e shkollës nga fëmijët rom është pasojë e një situate ku këta fëmijë kanë qenë të paintegruar që në Kopësht. Bëjmë reforma shumë të mëdha në sistemin parauniversitar, bëjmë reforma të mëdha në sistemin universitar. Por ndërkohë kuptojmë që baza kryesore e të mësuarit dhe edukimit të fëmijës është ajo që kemi thënë, dy momentet më të rëndësishme që lidhen së pari me fëmirin e hershme dhe të dytën me fëmirin e vonshme ose me atë që quhet zhvillimi i arsimit parashkollor në të gjithë ciklin tonë. Kemi elemente arritura dhe me arritje shumë pozitive, kemi dhe elemente që diku çalojnë, kemi dhe situata që shpeshherë kanë krijuar situata ngërçe dhe hera herës në trajtimin apo në bashkëbisedimet tona, është shumë e thjeshtë të flasësh nga katedra dhe të shohësh njerëzit nga lart poshtë, është shumë e vështirë të shkosh në bazë dhe është akoma shumë e vështirë të shkosh në teren dhe të krijosh atë që quhet partneritet midis shkollës, midis Kopshtit, midis komunitetit prindërve, midis integrimit komunitetit prindërve të ndarë në komunitet minorancë, në komunitet majorancë, midis fëmijëve që janë pafajshëm dhe që të gjithë kanë të drejtën për të mirë edukuar dhe mirë arsimuar, dhe midis detyrimeve tona dhe shoqërisë sa e aftësh për të realizuar këtë produkt dhe pritshmëri. Problemi mbetet i hapur për ato familje rome të cilat shtektojnë nga një qark në tjetrin, ku mundësitë e kontaktit me zbatuesit e këtij programi zbehen. Pjesa dërmuese e fëmijëve të komunitetit rom, të cilët tashmë frekuentojnë Kopshtet, gjenden pranë zonës së Nishtullave në Durrës dhe kthesës së Ariut në Sukth.